mësimi, ndërkohë që presim prenotimin tuaj 069 40 41 003. Djalo. Mirëmëngjes ti. Mirëmëngjes ti alo ti nga Flora. Po çfarë bëhet, man? Me një mot. Po këtë i festia me një mot të vrenjtur sa po po shtuar dhe shtiu. Pej. Flora, po shpesoj mos të ketë dëme ti dije tani se shku filloi këto avash avash. E kuptoj, e kuptoj. Por e përgjithshme është ti përveç disa problematika tona që nuk na lënë, nuk na lënë këto standarde ti thon. Po do të kemi edhe po një zgjidhje. Po është një zonjë aldo dhe kjo ankohet shumë për bashkëortin e saj. Jo re. Po para disa muajve kanë pasur një debat në mes njëri tjetrit, domethënë se zonja në për xhepat e zotrisë domethënë. Gjente sende, do më thënë, të cilën e bënde akoma të dyshonte, përshkonde një tarfis, një ato që ka plokë, lastikës që ka plokë, të ajo taketa i vinte s'pi era parfum femrë. Mos ka marrë rogën a ima të lastikën, më? Të pa një qësë për në... Kupton, po gjithës ti kruaja vazhdojnë të dyshtonte, kupton, dhe rista një ditë kanë debatuar dhe i ka thënë, zonja i ka thënë, do më thënë, një fjarë që të dhe stadije pëndohë që ka thënë, që unë ty do të katë një moment matë me pjetërës njësë të e kej, gjithmonë. Mi për zotëria dhe ti ka fillon këtë, e ka prasysh që i anashkallosh i të takimet në publik, do më thënë, kupton, dhe kruaja do më vazhdojnë, po ruhet. Nështë në zënja vazhdojnë në koma të të ndjeki, por prapë dyshkon se aji mund të atrahtoj, të më të nuk e ditëm. E ka dyshimi, da? Si të vështirë. Ligja, po ima, po ky, që nemi elastik? Po, nështë e ditëm, të nej momento, shtiko, se ka të bide kjo, se ka rastë të më të që mund të ketiku rrugës, se ka gjetur diku, e kupton dhe me mëndin nga ta e të koshti, nga ta një e pastaj, e ka hutë dhe pa dashtë. Ja në gjithmoni, dhe në elastik që ti? Apo është rrugë e lastiqeve? Po është rrugë e lastiqeve. A, pra ndajnë. Po është rrugë e lastiqeve, kutone dhe stani. Kutova, dalin e do të shkretat, ku të shkojnë? Po dalin. Mund të temi një që këj, ja është nga flokët. Po jo, më shne, po një lastiqe rrugë të ju. Ja njerë. Qartë, qartë. Ja e bëri njerë, po jo ditë për ditë. Pa pra, po që është këmë lastiqe, shko. Gogja burë me lastiqe. Po, janë 23 janë lëdës të cilët kanë debatuar ditë rëndjeshme, për një situatë edhe kjo është ditë e ndërlikuar. Ka qenë 23 dhe debatë, do më thënë, kanë njësër vetëm për punën e një vajzë. Në fakt, njëri kanë zotri të ishte babaj një vajzë, ndështë atë jetër ka qenë si të shkuar, për që i të minja, do më thënë, që do bëndë mblesteri. Në fakt, nuk ishte mblesteri ta mëmë, se shkrifti kishte prej disa kohë lidhje. Një është me njërë tjetërin, po e bukra është të tu se këtë kishë vajtur për të lënë datën në orën që ta të shkoni të kërën e dorës. Qartë. Mirë po në fakt, baba i djalit kishë bizetuar me të zotrin që ti bënde dhe një kërkes, apo ti athoshte në mënyrë që edhe mos të avriste atë. Ne do të marim, po ne do të marim, është vajze mirë, po që ne kemi një merak se ata e në fakt me ato të vjetrat e duan vajzën si që ka për nëna. Dhe me pampers. Me pampers. Po atani atë është pampers të asaj kohës, ti thon. Dhe qak. Edhe e bukra ishte të se aty ka njës debatit, të më dhënë që anë të mua pete, e tjera, e tjera, deri sa me pak fjallë, nuk është të është prisë për fejesa, por është papa i vajzës të është mërzitur dhe i ka lënë që e distir puna e lënë për momentin stop tu dhe unë do të të përgjie nëse do t'jem dhe akord për ta vazhduar më te pra. Po, mine ka bërë, mine ka bërë. Tjetër, kemi shoku? Janë debate, po, është një lajmë tjetër ato, ku dy quna kanë debatuar dhe ta përpune makinë. Për fatin ishte në momentin që kanë shenë duke i marë karotreci, njëri nga ta do punëtorët që ka dashtë të marë makinë, nuk e ka bërë lidhjën e makinës ashtu si që duhet dhe makina ka dalë nga vëndi ku duhet të mere dhe është përplasur me makinat e tjera. E kuptova. Mirë po tani, gjalli nuk e kështë e kasti i thonë për dhe ty që ta regulloj. Në të shushu që duhet të meret gjalli që duhet të punon të me të pjesë. Ore, për përse për këtë temën, sa ka në Florë, du më thënë, burra që në një farë mënyre apo në një tjetër dhunoj nga gratë? Po, ka pasur. Ka pasur edhe ka, le të themi. Ka pasur edhe ka. Ku konsiston dhuna e gruas dhe i burrit? Ku?
Shiko, ka pasur raste për shumë të flasim në Vlorë pjesën më të madhe, domethënë sidomos gratë dhunojnë burra dhe në momentin që zotria domethënë është në vendin të dheur. Ja, rastet në majtë të fundës dhe do s'do, domethënë nuk është për familje me pas fjalë. E qartë, kaman shkon, kaman lekë. Po. E qartë. Po domethënë, sigur, nuk është mund të përfitosh nga rasti që e gjetën në të pirë dhe duhet të ushtrosh dhunë. Ka pas raste të tjera domethënë që zotria, do më thëmë, në një burr, po e marë si shëmbull, ka ndet mes të rrugës, duke bërë mua bet me istofje dhe kjo ka shkuar me të qetë, e ka marë më një dhe e ka dhunuar. E kuptova. Po plasnim, ka pasur në Vlorë, unë ma e sa kam paru, e marë, pa në qënë situatë. Mirë, Flori, suksese në jetë, mos e lëqo vete. Jo, ajde, pra. Jo,